Po, A, sa mirë në Shqipni o vlla, sa shumë përdor një shega ver. Po, po, gjithmonë. Gjithë, gjithë, gjithë. Shumë e mirë. Janë një 6-7 lloje shegësh. A do naj kafe? Jo, jo, ja, ja, ja vodha Romirit. o, Romir, hajde futu n'bel! Fort me po kom qef kur po thot n'bel. Hajde futu n'bel është shumë e bukur. Hajde futu n'bel. Ma kupton ti stilin. Që i bëj Sarës? Oj Sarë, ku po thu që është aty në mesa? Po ta zhunë e qa me të bos, më, më s'po fut në mbel. Rash, rash i herë. Unë jam me Ilirin suportu, së më ka onë 1000 euro, po i gjeta, veç mua ma suportin. Jam qu sot për suport. Artist, artist, po fjallën kur ta jep s'ta ndrron. Po pra, artist është. Mm. Ah! Qër, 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 dul! Dul. Pasha familjen! Dula i ponit. Dul zorra! Jo. Kam qef kur i hap kështu të ngushta dhe të thella. Tunel. Pingul. Pingul. Veç Kosovë e përdorëm këtë fjalë që sa se pas ta një. Pingul. Pingul. Oro me lej dele dhe ato, hajde futu n'bel. Në të flet. Që po më këshirë dhe qa koke. Era mbaci që koko është bërë kjo punë. Veç Sarën mos e nga, se ja fut kot. Zemra ime ti e di. Sa, Sara është shtyllë mbajtëse e shtëpisë, që se do ta dish. Eh. Sara edhe shif si është shtyllë shtyllë mbajtëse e shtëpisë, se po të lëshohet prej aty, kjo shtëpia shko kështu pastaj. Hop, Hop, apo jo? bashkë me juve Brenda te gropa. Po më doket Iliri si Nastradini gjithë ata dita kom gjithë një vend pune shko pështetu te muri mo e muri. S'do gërmosh ti? Hmm? S'do gërmosh ti? Ja, ja. Ja, se dola dje natën me vishin. Dje? Po. Dje mas dite? Po. Apo në darkë e vonë? Po, be bro, se pa, po, pa këtë. Po, natën vonë dje, që na thirrë tani ne me shpall fitusin. Ja, bro, pa këto s'ja vlen. Kjo u bo VIP tamam, lopat VIP. Mas dite po merr naj radhë për lopatën, e bëj tash. Ti edhe e mësu o Ilir, jo në Shqipni, jo në Itali, e mësu me dillin, bro. Jo mësu, mësu, bro. Në atë Kosovës pe din ti, me na ra dilli me njëherë liju me kos. Kos e lëkurë kastraveci. po rri çike, po i unë s'kam nerva më. Romirin po kam qef me ngut ka pak, po ka pak. T'ja bëj një herë, le lopën një thonë. Ajde futum bel. O model. Të qa koki. Kur u pajtu pak. Ajde futum bel, o model. Modeli jam amaj dhe i lele. Po. Kush hahet me atë tani? Ai në plazh ku shkoi këtë verë? Hajde futum bel, o model! Qa ka more ky sot, thot. Ai e kur shkoi në plazh këtë verë, do shkoj me... Ja, mama. Do dali me shiritin. Me shiritin dhe me flamingo. Po kështë në orë, po më duket. Erdi Gini, i dha shiritin edhe iku. E kryu. Ishalla s'po na del Qër, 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 poni. U, poni, bre. E, s'levi sa mirë. E kam shumë afër këtë poni. E, di. Valla ruju se. Lexoj mon chéri aty, që monsheri. E, si po si po të shef, i hapi sytë. Hajde, hajde ma hap, se nuk di. Do, do, do të thot, e, po të rishte pak aty, do të thot, që poni thundrat. Loredana me, me këtë lopatën është nuk di së të them. B, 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 B. Loredana? Na vrave. Ishin emra i kam bu deri tani. Loredana u bo sot. Loredana. Gjithë ato që mbarojnë me Ana, ja. Kostanca, Loredana. Mariana. Është i çikë si Loredana, në fakt. Ruju nga poni se duket i bukur, po. Po, më fal. Ka hëngër dhe, pana, dhe banane portokall. Aj, zoti na rujt, Po, po. energjia të kërsit. Longa goja. Detyra e kryefermerës të shkoj të kontrolloj dhe kafshët. Po. Po. Gjendjen fizike dhe Po si emocionale. ishin kafshët, qa thëshin? I ka ndej, thot ponit kafshues, ku kafshues aj? Poni din kanë e kqyrë. Po kjo, për 5 glasa që merr atje, bën gjithë këtë xhiron dhe shkon deri ke, ke gjeli atje me i hudh ma to. E? Për 5 glasa. E, gjithë du, du me u duk sikur punojnë këto ditë. Po, e shof, e shof, Loredana, nuk e di pse më erdhi ky emër. Loredana është. Ja kam ndru një, një 7 euro. Kur të Romiri ka me thonë, po qaj bujari që tha. Aty i rref Romirit. Po, po, thot. O bujar, kur ma thonë. Aman, kush e ka hap këtë pishinë? Unë me Gine. Si në Egjipt ku shkon të ato. A do naj ujë naj sen? Një ujë, një ujë, po ma solle rrofsh. Faleminderit. A, na vunë dhe muzikë sot. Oh, sa e fortë që është kjo.